Prej kësaj të martë, banorët e Suksit duhet të rezikojnë jetën për të lëvizur në dy anët e qytetit. Bikalimin e autostrad që lidh dy anët e Suksit u shem gjatë natës pas përplasjes së një kamioni. Drejtuesi i mjetit të tonazhit të rënd humb kontrollin dhe u përplas me mbikalimin, i cili u shem mbi gjithë. Autostrada Durrës-Tiranë dhe Anasjeltas u bllokua për disa orë gjatë natës për shkak se hekurat ranë në rrugë. Amortizimi i mbikalimit dhe mungesa e ndërhyrjes ishin vënë re prej vitesh në këtë zonë. Ajo ishte vetmja mundësi për qytetarët që të kalonin autostradën, ndërsa tanim, ata duhet të kalojnë mes autostradës. Drejtuesi i mjetit përfundoi në spital pasi pësoi disa lëndime të lehta dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën.